Jacques Burckhardt qëndroi 3 vjet në Shqipëri, duke njohur nga afërjetën shqiptare dhe fatin historik të këtij populli të lashtë, të cilat i hodhi gjallërisht në librin L'Albanie inkonue, Shqipëria e panjohur. Fillimet e tij shkencore janë në kohën kur ai ka kryer shërbimin ushtarak në Marok dhe pastaj në Shqipëri gjatë luftës së parë botërore. Kësaj periudhe i përket edhe studimi plot Shqipëria dhe shqiptar. E dini se çfarë shkruan ai? Dëgjojeni. Unë mund të them vetëm fjalët më të mira dhe ta lëvdoj këtë popull të shquar, tek ai gjeta cilësitë më të rralla në Ballkan, mos përfilljen për paran, respektin për nderin e përmbajtjen e fjalës së dhënë. Dhe këto të shqiptarët bashkohen me guximin, trimërin, veprimtarin dhe shpirtin e gjallë të hedhur. Shqiptarët i përkasin një race nga më të bukurat në Evropë dhe virtytet e tyre morale nga më të rrallat në lindje janë të denja për bukurinë e tyre fizike. Gjatë viteve që ishte këtu ka udhëtuar në çdo cep të Shqipërisë. Dërsa profesori Astipapa ju atribon atij edhe qenien në themeluesit të gjeologjisë alpine të Shqipërisë dhe njeriu që hodhi bazat e gjeologjisë fizike të shqiptarëve. E gjitha kjo veprimtari u krye kur ai ishte vetëm 25 vjeç dhe do të vazhdonte deri në fund të jetës. Ja si shkruan Burckhardt për atë kohë. Në qershor 1916, një grup i vogël i kalorësisë së Afrikës hyri për herë të parë në Shqipëri. Në tetor të njëjtit vit, generali Saraj ngarkoi kolonelin Dekua, që të pushtonte qytetin e Korçës. Ky veprim kishte si qëllim ta veçonte Greqinë mbretit Konstantin nga austriakët dhe gjermanët, si dhe të vendoste lidhjet midis frontit italian në Shqipëri dhe frontit francez në Maqedoni. Më 10 dhjetor 1916, në Korçë krijua administrata vendore shqiptare dhe u ngrit flamuri Skënderbeut, në heshtën e cilit u lidh një kravat me tri ngjyrshin francez. Kësisoj në këtë krahin e cila kishte vuajtur nga trazirat pandërprera, u ngrit për herë të parë dhe me pëlqimin e gjithëve një administratë e rregull. Dashuria e tij do të vazhdonte gjatë në Shqipëri dhe nga po kjo dorë do të dilnin një sër punimesh deri në vitin 1926. Dhe janë rreth 40 kumtesa përveç shumë artikujve dhe librave të botës shqiptare. Sido që të ndodhë, adheu i Skënderbeut nuk do të zhduket kurrë, sepse ai ka njohur ditë më të errëta dhe më të vështira, sepse ardhmja është me ata që nuk dëshpërohen, që nuk e humbasin shpresën asnjëherë, shkruan te ai në fund të librit të kushtuar Shqipërisë. Është një nga shkencëtarët më të përmendur francez të shekullit 20. U lind në vitin 1891 dhe vdiq në Paris në vitin 1965. Studioi për mjekësi, por pasioni i tij ishin shkencat natyrale. Ishte oficer i Legionit Nderi, përgjegjës i katedrës së gjeologjisë në Universitetin e Sorbonës, ku dha mësim mbi 35 vjet, antar i Akademisë së Shkencave, president i Shoqatës Gjeologjike të Francës, këshilltar shkencor i Marinës Luftarake Franceze. Përveç specialistëve të fushës ti, duhet jenë të pakt shqiptarët që e ka njohur Jacques Burckhardt. Gjatë gjithë jetës tia aktive pati një karierë të gjatë shkencore me mbi 300 punime, kumtesa, artikuj, tekste mësimore dhe libra të tjerë. Në funda ju kushtua një fushë të re kërkimesh e studimesh, asaj të gjeologjisë e thellësive detare, të mos largohemi nga Shqipëria. Gjatë luftës parë botërore, regjimenti i Jacques Burckhardt i përfshirë në armatën e lindjes të ushtrisë franceze, u vendosë në Shqipëri në vitin 1917. Ashtu si dhe kolegët e tij të mbarshëm naturalist francez, edhe Jacques Burckhardt ndoqi të njëjtën rrugë për të vazhduar studimet për Shqipërinë. Madje ju thellu edhe në lumin e albanologjisë. Shqipëria dhe shqiptarët është veprame plot e tij që bën fjalë për vendin tonë. Nuk mund të mos kesh respekt e nderim për këtë dietar të shquar, kur ai me fjalën e tij të ngrohtë ndodhet këtij vendi pranë në momentet më të vështira, siç ishte viti 1920. Gjatë viteve që ishte në Shqipëri, i ka rënë asaj cep më cep dhe jo vetëm herë. Me të drejtë mund të quhet pioneri gjeologjisë shqiptare dhe njeriu që hodhi bazat e gjeologjisë fizike të trojeve tona. Me pasionin e i të riu dhe dashurinë e sinqert për shqiptarët, mes të cilve jetoi disa vjet, ai nxorri një sër punimesh me vlerat spikatura shkencore për një terren të virgjër siç ishte Shqipëria. Shkroi dhe publikoi me 10 kumtesa dhe artikuj, madje edhe libra për botën shqiptare me një vëmendje të veçantë për sa i përket asaj materiale shpirtërore. E gjithë kjo punë është kryer në të njëjtën kohë kur ai plotësonte detyrën ushtarake, për cilën ishte në ushtrim francezën në kohë. Studimet e Jacques Burckhardt luajtën një rol mjaft të madh, sepse jo vetëm që ishte një thesar, një hurisht tepër interesante, veçanërisht për natyrën e Shqipërisë.
Që përfundoni në një sintezë shkencore për kohën, por nxitnin dhe studimet e mëtejshme për këtë tregë. Ai kishte një adhurim të veçantë për shqiptarët, që ruajti që gjithë jetën. Edhe atëherë kur për shkak të regjimit komunist humbi kontaktet me këtë vend për ta dashur. Ai e përmendte shpesh Kiprin gjatë leksioneve në katedrën e gjeologjisë fizike dhe gjeologjisë dinamike të Sorbonës, dhe u jepte studentëve tema diplome për Shqipërinë, në mënyrë që puna e madhe studimore të vazhdonte. Shkencëtari francez si dhe tjerë që kanë ardhur në vendin tonë, krahas punës shkencore naturaliste, është marrë edhe me kulturën shpirtërore të popullit, me analbanologjike të jetës shqiptare. Gjatë qëndrimit të Shqipërisë ai nuk mundi të shkputej nga vokacioni i tij për geologu dhe naturalisti, si dhe nga shpirti i tij kurreshtar për të njohur njerëzit dhe natyrën e këtij vendi, ku e kishin përplasur të papriturat e luftës. Edhe kështu ai pati mundësi të grumbulloj të dhëna e vrojtime dhe shkruaj veprat e tij të njohura, ku bien sy më njëherë se atë kishin bërë për vete Shqipëria dhe shqiptarët. Ai ishte joshur nga visaret e mrekullueshme shqiptare, nga pyjet e mëdhenj, ku me zor depërtonte dritë e diellit si shprehej ai, si edhe nga kodrat e fushat e viseve perëndimore, ku ndihej fladi dhe dielli Adriatikut. Ai gëzohet si fëmijë dhe përshkruan me notat më djalla dhe më optimiste, tamam si një vendali, krimin e Republikës Autonome të Korçës nga francezët për ta shkputur nga thonjtë grekëve në vitin 1916. Veprimet e mtejshme luftrake rritën së tepërmi Trevën, që ishte besuar administratës franco-shqiptare, që ushtrin tërsin e kazave të mparshme turke të Korçës dhe të Starovës, si dhe në një pjesë të kazave të Beratit, Skraparit, Manastirit dhe Elbasanit, duke kryuar atë trevë që u quajt me emrin kufi të ushtarak shqiptar. Dhe kjo reagim vazhdoj deri më 21 qërshor 1920. Veprimtaria e saj në kufi të ushtarak shqiptari dhanë mundësi që qeverisëre shqiptare të sapo kryuar, të merte punët ndorë dhe i siguruan asaj burimet e para financiare, si edhe kuadrot e parë për cilat kishte aq shumë nevoj. Dhe kjo vepër franceze që nuk njihej nga metropoli, do të mbetet e gjallë edhe për një kohë të gjatë në Shqipëri. Interesat e para shkencore të francezëve për vendin tonë janë shfaqur në fillim të shekullit 19. Ishte Pukvili që ka folur së pari për Shqipërinë dhe shqiptarët. Ishte konsulli francez pranali Pashtepelenës në vitet 1806-1817, i cili gjatë qëndrimit tin janë në udhtoi dhe eksploroi pjesën më të madhe të Shqipërisë, sidomos viset që banonin e që përbënin pjesën e Pashallokut Janinës, por ai udhtoi edhe mtej deri në Shkodër. Pukvili që i pari që zbuloi vend burimin e ziftit Selenicës. Gjysmë shekulli më vonë, Henri Kokan, më 1868, ishte një tjetër naturalist francez që studioi edhe një përshkrim të hollësishëm të zonës Selenicë, vend burimit të njohur të bitumit. Hasan Hekat, për disa vjet konsul i Francës në Shkodër dhe antar i shoqatës franceze të geografisë, ka bërë një përshkrim të hollësishëm të Shqipërisë veriore dhe të qyteteve shqiptare, Shkodrës, Lezhës, Krujës, Tiranës, Durrësit, Kavajës dhe Elbasanit, në veprën e tij më të shquar të botuar në vitin 1859. Veç dokeve dhe zakoneve ai studioi gjithashtu veçoritë e gjuhës shqipe dhe besimet fetare të popullit tonë. Faleminderit.